Franca do të vendos taksa mbi shërbimet digjitale të gjigantëve të teknologjisë, duke nisur nga dhjetori I këtij viti, pavarësisht masave reciproke që mund të marrë Washingtoni. Lajmin e ka bërë të ditur Ministria Franceze e Ekonomisë dhe Financave. Taksa në fjalë vë në shënjestër kompanitë me të ardhura vjetore mbi 750 milion euro, aktive në biznese digjitale globale, si dhe kompanitë me bazë në Francë me të ardhura vjetore mbi 25 milion. Në bazë të masës së re, 10 firma do të jenë subjekt I një taksimi prej 3%, përfshirë këtu gjigantët amerikanë si Google, Amazon, Facebook dhe Apple. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara planifikojnë të vendosin 25% tarifë shtesë për produktet franceze me vlerë 1.3 miliard dollar, përfshirë këtu aksesorët dhe kozmetikën, kanë sqaruar autoritetet amerikane. Më parë, presidenti Donald Trump rriti me 25% taksën për verën e importuar. Italia, fqinje I Francës, miratoi në vitin 2019 një draft për të taksuar gjigantët e teknologjisë dhe filloi të vendoste një taksë digjitale prej 3% për kompanitë që sigurojnë të ardhurat mbi 750 milion euro, duke filluar nga 1 janari I këtij viti.